Në periudhën 16-22 shtator të çdo viti, me nismën e Bashkimit Evropian, organizohet Java Evropiane e Qarkullimit, e cila finalizohet me datën 22 shtator, me ditën në qytet pa makinën time. Edhe në qytetin e Burrelit u zhvillua të mërkurë një aktivitet sensibilizues nga Bashkia e Matit nëpërmjet njësisë së integrimit në BE pranë kësaj bashkie. Në këtë aktivitet u përfshin punonjës të administratës së Bashkisë Mat, si dhe të rinj të qytetit. Ata zhvillua një marshim në këmb në disa rrugë të qytetit të Burrelit. Përgjësi njësisë së integrimit në BE pranë Bashkisë Mat, Tomor Bukaçi, tha se mesazhi i dhënë në ditën pa makina është për të gjithë qytetarët që të përdorin sa më pak makinën gjatë lëvizjeve brenda qytetit për të kontribuar në uljen e ndotjes së mjedisit dhe ajrit. Ky aktivitet bëhet për të sensibilizuar institucionet shtetërore që të marrin masat për të përdorur alternativa të ndryshme për lëvizje përveç makinave, siç janë bicikletat, apo tani që po futen shumë në përdorim edhe makinat elektronike. Për të sensibilizuar opinionin publik për të përdorur sa më pak makinat në mënyrë sa më të kufizuar. Dhe në mënyrë të veçantë, qyteti Burrelit ka një pozicion gjeografik shumë të përshtatshëm për të përdorur bicikletat dhe për të kufizuar në maksimum makinat. Nisma Evropiane e javës pa makina e ka zona fillën në Francë në vitin 1998. U deshën vetëm 4 vjet që ajo të bëhej një nga manifestimet me përfshirjen më të madhe në fushën e mbrojtjes së mjedisit në rang global. Qëllimi i nismës evropiane është pikërisht ndërgjegjësimi për të mundësuar rritjen e vëllimit të transportit me mjete miqësore me mjedisin.